Përshëndetje, përshëndetje, ku jemi këtu me një temë shumë të rëndësishme, një temë ku kërkon vëmendje, kërkon kohë, kërkon gjëra shumë të rëndësishme sepse lidh Hëna e plotë e fillimit të muajit, të datës 1 maj 2000 e Është një hënë që e rrit në maksimum çështjet e punës, karrierën, paratë, në tani e tutje. Por le të hedhim një sy pik e çfarë ndodh në të vërtetë dhe kënde që bëjnë planetet ku na jep mundësinë mbi çështjet madhore dhe gjërat që për.